Se keni ardhur në ABC në mëngjesit në këtë të premte datës 30 dhjetor 2023. Mirëmëngjes, Fabi, Arçi, Bart, ti dhe Viti i ri. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, koleg, mirëmëngjes, Arçi, Zi, ti dhe Viti i ri. Ti zi mo vlla. Gri mo vlla. Gri, gri, gri. Ku gri? Gri, gri. Prap çorapet nuk të shkojnë. S'ka gjë. Edhe thot deflektin të çorapit. E, shiko, me thënë drejtën kishe masazh. Jo, nuk është. Me thënë drejtë po e nis si Rama. Si kryeminist dhe ai kështu e ka nis. Janë marrë me çorapet e tij derisa, op, kështu që është një lloj plani. Domethënë kjo do të thotë që ne s'kemi parë gjë akoma, se vit në arshëm. Apo jo, në emision e kemi fjalën. Me çorapet janë marrë me gjëra të tjera dhe ja, po prap. Ja ku jemi. Fabi, si cilat janë planet në jetë? Përveç se të hap syt? Po. Do hap 3 herë syt. Do hapësh 3 herë syt. Më vjen rëndësishme ti hapi ai dhe mbi gjitha të kaloj përpara, dali përpara, mos fshihet. Do të më mbushet mendja mua, nuk është kaq kollaj. E, nuk është kaq e lehtë, nuk është kaq e lehtë. Zakonisht kur vjen fundi i vitit, zonja Parisis, që është kryedaktore e programit tonë, e përshëndesim dhe e falenderojmë publikisht për gjithë ndihmën që na jep të gjithëve në këtë program. Okej, okay, falenderoj nga ana jote. Por, jo, edhe unë falenderoj. Vetëm ky. Hajde votojmë mirë për falënderim. Votojmë. Po, 2-1 aprovohet. Unë nuk e falenderoj sepse në ditën e fundit të vitit ajo gjithmonë do talli mendimin me ne që bëjmë programin. Se ka pasion, e ka pasion, kolega. Se çka ka bër? Për shembull, ka shkruar këtu. Meme, best of Kelly. Çfarë thotë kjo, kolega? Kjo do të thotë që kemi mbledhur të gjithë gjërat e papjekura që kemi thënë dhe na i nxjerr të gjitha bashkë, domethënë që njerëzit të qeshin me ne. Që kemi të gjithë neve. Po pra. Po kemi bërë veten e, se duhet ta bësh veten që dalësh deri. Lekë më pan sy ndje. Çfarë? Bloku i memeve Best of Un, Best of Edi, Best of Kelly ishte shumë i madh dhe është kujdesur që ti ndaj në dy pjesë. Pra, keni një pjesë Best of Kelly Edi sot dhe Best of pjesës së dytë kur të kthehemi nga pushimet. Pra mos kujtoni të ja hidhni paq dhe kaq kollaj. Zonja Parisis, ti meriton fatin e Zotit Beleris. Jo. Madje, madje, ajo meriton dhe fatin e doktoris, i cili nuk ka më drejt fjale. Kuptona me thënë drejtën, me zi po e pret atë fatin e doktor. Që të mbyllet në shtëpi dhe mos flasim as njëri se u çmë. Po pra, mos komunikoj më, masa e sigurisë, kush bën poza më të bukura. Është mas shumë interesante. Mirë, le të shohim se çfarë pas kam bërë unë. Çfarë s'kam bërë? Unë s'kam bërë asgjë. Më serioz, më program serioz se kaq nuk ka ku të shkoj. Kaq besoj që se boll, më pa boll. Tani e ke radhën ti. Po isha edhe unë aty. Po pse s'ishi ti mirë? Ti ke radhën edhe për një për vijën editoriale të këtij programi, sepse ka pasur faje këtë sezon? Jo, nuk ka pasur faje, ka përcaktuar vijën editoriale të programit që tani kudo që shkoj, ma thon domethënë. Ç'a do bësh kur të rit? Editoriale programit të bësh. Prandaj le të ndjekim kolegun i cili ka dhënë më të mirën e vet. Domethënë kur kolegu jep më të mirën e vet, duhet me mbyll televizorin. Si pas mendimit tim modest. Na dha një paralajmërim dje, kështu që. Ç'a tha? Ku s'do e shohim? A po, do dalin gjitha ekranet e tjera, domethënë. Ta çaj hallë. Ti ke për ta mbrojtur titullin duke u ndeshur me kolegun tonë. Po. Do mbaj titullin kampion. Titullin e mbroj unë, se titull kam vetëm. Kampion, ja, ja, kurse ky tash erdhi ky. Erdhi ky. Oh, kam. Ma kapi, ma kapi, ma kapi. Dorë, dorë, tu. Respekt për dërë, dërë, se s'pi djemni. Doktor Edi, doktor Edi. Doktor Edi, doktor Edi. Hajde të unë një herë ti... Jo, jo, i kam të fini, jo, falem dhe. Do t'a bimë flok të.
Te unë e kini buj më orë se vetëm, unë e shënoj e shëroj fitër sen, unë o oza, shka mos? Ore, më them qam dhe mua, jo qam dhe më ty. Dhe me thone të masojë për unë oza i qesë në venë, minë erë. Ja, që ka fix për mua. Unë një smundje kam, jam i qik tifos me Milanin, a më bënd do të me Interin? Jam aq në halë, se më gati të vrasë vetën. Qëpare? Jam tifos me Milanin. E bëj për në gjegje, me sytë mbyllë. Tifos sporti, sporti. Aaa, sporti, po, bravo, ta bëj edhe këto në ty. Do ma heqesh Milanin nga koka? Që e i smurë nuk diskutohet fare njërë. Po, vëlla, dhe që një të frynë e ta bëj... Në mos mikja si gjo, vetëm mu më dhem qafa, Fatima, janë shumë keshë qafë. Pasna, unë e pasna bio energjita, është ku morë prikë edhe me që me këtër lovitin. Janë të mira, Fatime, mos u tremë, dy gjo mua, bio energjit janë të mira, janë të bekuar personat që kanë bio rryma. Tani prita ola se unë nga trunë, do shërojmë ne Fatime. Kolegë, mos u më zërë. Pa tjerë, pa tjerë. Qështë kjo? Gjitha është. A, dherë është një surprizë që e kemi organizuar për kolegun, sepse kjo është viti ju vendusë. Ky që mbyllëm është viti ju vendusë. Nuk më mban ta hapë, nda e lëmë. Ta hapëm dhe? Do ta hapim ne, do ta hapim ne. Nuk ka pejnë brënda, pejnë që rapë. Absolutisht që ka, jo, jo, ka një gjëra shumë të deshme, sepse Juventusi është serios. Qa ka? Qa ka, thotës? A, dhe ere, me qenë se kësi vjetë nuk vodhë, do të asë gjë, kemë nduar ne që t'ju t'ju qerasim, t'kaloni vit një rikëzuar, edhe 100 vjetë tjera, masë të dem një kampion, kjo është për ty, kolegë. 200 kalori ka, urdhëro, gjera urdhëro, do më shumë. Nuk ma mërë dhe më në gjithë e ebe të reqe në ditën e fundit të vitit, por është momentin për du të reqe për vëllimi nga këj program. Kone ke kap fundit, më të epe se ka që gjithë. Jo, një tifoz i Milene që e mbyllë, atë vitin me Juve në brapsh, ko kur mbyllë shumë urdo, bëhe me me bëhe qatë dushë. Po ku e gjete? Me gjithë të shnet do në bëhe. Ha? Kjo është pak për e si gjithë. Në fakt kemi parashikuar ekipin kampion për këtë vit që është Juventusi. Dhe me këtë rast le t'i këndojmë himnin në ri. Si është? O, Saril. Fabi, gjatë këti viti nuk duhet meresh vitin e arshëm, e kam fjallin, me njërës si të humbin ko dhe nuk t'i apin asë një vlerë mbi dita emocionale, por si që ka porositur mamaja, si që kam porositur dhe unë, që do bësh të vit? Do hapë sytë. Do hapë sytë. Ja të shofim se si ka hapë sytë gjatë vitit. Të vit më kanë dalë. Ti mund t'asht në gjë, kolegë, ndërko. Për të nga rrasës i ke shumë qepë të gjithë. Nesë luajmë janë, sot luajnë Interi, me një penalti e fillojnë ata. Po të kishe blirë fara, do të mirë poptoja, po këto... Jo, është peshqe që nga e kam bërë tjerët. Japim atë të fabit, apo... Japim e japim se, ha, vdicet më, vdicet. Fajzat që martoheshin me prif të rinjë, që eshin prif të resha. Është një soj, si kur të martohemi ne të dy. Po se mërë më shumë, po këtë martë. Martohem ne të dy, unë quem... Atëherë, ti ke... Unë quem prif të resh. Në qofë se ne martohemi të dy, atëherë, ty vetë të lindë... Atëme dhe nëse ne martohemi bashku një histori e kam patur. Kjo nuk përbën problem fare për prif të rinjë. Për atin, ka problem. Ka problem. Dërsa për emrin, dhe me thëmë pra për Nikolën, nuk ka. Mund varet nga tipi që ka Nikola, ose Andoni, ose janë u latës. Por pra, kjo lidhja jonë mund të realizohet. Do shoqërohet me bukët e thekura që ne kemi përgatitur. E fusim në furë.
Furra gjithmonë e para ngrohur. Florenca! Po ç'bëre moj vajz, po më dogjë krauni. Ua, Florenca, u dogjë shumë? U përcëllova. Ua, më rast pika. Nuk e di, mos kap gjë me dorë, mos kap gjë me dorë. Ua, Florenca, ua, Florenca. Bre Kastile. Ua, Florenca, e bëra Kastile edhe unë. Po si më çove dëm gjithë këtë gjë moj vajz? Do jam ta haja shpejt e shpejt. Ua, Florenca. Çfarë bëre mi këtu skandaloze? Florenca, po premtoj që do bëjmë një tjetër, na kanë marrë mësysh. Po, pa tjetër që na kanë marrë mësysh. Jo, tashi nuk e di si jam. Mos qaj, mos qaj, ja do bëjmë tjetër, do bëjmë tjetër, do bëjmë tjetër. Nuk e di. Do bëjmë tjetër, do bëjmë tjetër. Po më dogje, ja shiko si më dogje. Ua, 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 kalon shpejt, kalon shpejt, kalon shpejt, dhe kalon bashk. Këtë nuk e kuptova, kur digjeshti e kalon me njëri, dhe më? E kalon bashk. E kalon bashk. Kalon, kalon shpejt, e kalon bashk, si? Do të kalon kështu atëherë, ti do të vuash, dërsa unë do në hasë erën e mishi djegur. Basë nuk kemi shperu kur publikisht për këtë gjënë që ndodhi. Unë e pranoj që ishte dita e dytë e transmitimit dhe emocionet e mija. Sepse nëse do kishe ndodhur tani, ti qëfar do kishe thënë Florencës? Florenca të kërkoj ndjes? Ja, pra, ajo që unë vurare edhe nga dinamika e aksidentit është që më duke që e ka bërë me qëllim. Jo, po pëse e djek më shumë Florencën ti? Ajo s'kishte logikë mbyllë e derë, sa përra? Shikon. Mendova që e hoqi kraun, si është Florenca po sistemon të ta. Po e shirë kja i kështë e brënda. Tani pas 4 muajve vendosë të ju të ashtrinit videon dhe të analizonit. Po pëse jo, du më thëmë? Shiko, ne në basë 60 vjetësh analizojme edhe holokaust. Kjo është e vërtet, kjo është... Purrat e... Jo, vetëm kajtë, po kështë e di se qëfar do të analizojme. Ajo ishte diçka pa dashje, pa vërshu si në komentuar. Basë 60 vjetësh për bëhet një orë letrare për libri në misioni. Janë bërë 8 vjetë faktikisht që nga lufta mbëtërore, dhe si ikën koha. Jo, unë thëmë folja për libri në misioni të një. Misioni... Mr. Flower, është auktori i libri dhe më, prendaj. Po juve kur keni gatuar, nuk ju ka ndodhur të digjeni në njëherë, ashtu keni reaguar? Kolegut jo njëherë, se kolegut gatua në të ftot. Unë gatua me mikroval, nuk para të djekë. I mbledh gjitha, i hedhë në një kusi, put në mikroval një minut, dhej në një minut e gjysëm, po një minut zakonisht, dhe ha qatë i dali për para, dhe më kjo është kolegut. Kjo është arsua që ne mund kemi 20 e ca vjetë që ri me njëri tjetërin, por drek... Nuk preferën. Ja, dhe më është pa mundur. Na ndosë të gjithve të digjemi, dhe unë për të disatën herë, i kërkoj falje Florencës për atë incident që ndodhë. Kërkoj punë është nuk të prena Florenca me shumë të drejtë ndjesën tënde, dhe më, sepse ka një loj doze hipokrizie, por... Hipokrizi falja ime? Pa tjede, dhe ajo që nuk është qështja dhe Florenca, po shumë nëna që mund kënë djem kandidat, i thonë vetëm e Fabin jo, dhe më se kjo të djekë, dhe më në apë jo. Fabin, letë themi, ka qenë një kundër reklam që ke për vetës. Në raport me vjerat e sardhës. Unë në të marë burën të huaj. Ose... Kjo është deklarat tjetër e keqe, dhe më e keqe a fare është do të marë burin me nën të... Jo... Ja, unë e mbajt atje the. Qiko, ju nuk po ma pastronë një imajin fare. Le që unë s'kam qëfar pastronë njerës, kush me njojnë e dinë. Të kulluar. Hap syt. Sa të shkelesh në aeroport? Hap syt, shiko. Kontrolorin e bagajeve. Hasi! Do që të mos në avim më, të bëjmë vetëm të dy. A bëjmë një provë? Po. A bëjmë vetëm emisionin nga tashi e tutje? Do të bërë njësë ndërim duke u marrë me thjerëza që do gatuajnë pastaj, që do ju lë pak vetë. Do në lërë gjusë more vetëm. Ka punë salata. Êshtë provë generale kjo. Me siguri. Por tani, qërshia mbitort, arsua e vetë me qërshia të kjo emision, është ajo. Nuk e ti, kode. E ti. Nuk e ti. E dhe falë zotë. Asti nuk e. Jo, unë jam. Êshtë ajo. Sepse ja kaloj fjallën Florencës. Dita kaloj fjallën shumë bukur. A e shakë. Dhe tani do ndihni Florencë. Ti kalon fjallët, Fabi të nxerët, dërsa unë është ajo ngroja, jo, jemi pjesë e mëgjezit, po është tjetër histori. E kuptoha, para gjela. Pre luti. Qyqyoni para gjela. Para gjela. Dhe të ndjekim se qëfar ka ndodhë me zonën Florencë, e cila ka rritur në bjetoj. Kjo ka shumë rëndësitë. Ajo shumë e lumë të pranesh. A thua? Dhe mos pranmeje. Prantes duhet fare. Është. Me antiplumbë. Jemi rikthyer në këndin ton të gatimit, dje nuk gatuam dot, por ja them përsëri publikisht.
një ditë larg këtij këndi, më duket një javë larg Florencës. Wow, mirë më ngjesh Florenca. Wow, çfarë emocionesh tani. Po mbi të fikat. O Florenca, o Florenca, nuk më morë ku. Mirë më ngjesh. Ti mua. Ti mua. Më prish çdo fjalë të bukur që më buron nga zemra. Jo kaq shumë, jo kaq shumë se nuk jam mësuar të më përkëdhelin. Jo, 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 fare, fare. Më pak. Shiko, po më shet mend duket se ke bler të sytë të reja sot edhe. Po, ja, ku jam? Ah. E shikon sa e bukur është bërë. Po ndroj po dua për ditë, Fabi. Po më shetë mënë tani pra. Mi më the që këndoje. Po, po këndoje. Këndoje. E ato mbesat e mija vdesin se unë këndoje opera. Opera, po si këndot opera. Të këndoj? Improvizo dhe njërë. Traviatën të këndoj? Traviatën këndoj. Traviatën. Pa tjetër duhet. Një, dy, tre. Traviat! Florenca, po ti pas këta letë. Buk me sheqer. Dhe me vaj ulliri. Po vaj ulliri special nga i shtypur i kshu. Me këmbë. Me këmbë. Qa ishte kjo? Qa ishte kjo? Nuk e di që farë ndodhi. U, plasi pjata. Plasi pjata, plasi dhe syri. Plasi dhe syri. Ke syrin e keqë. Shiko, ndodha jo, plas syri. Po ku të gjenë sy për Florenca? Po ku të gjenë sy për Florenca? Gjithsesi, e duam shumë. Po, pa tjetër, pa tjetër. Florenca jo shumë e mirë, vazhdo të jesh këtu. Se ke kaq nevojshme ta përsëritësh jetë do shumë, shumë. Mund të duke na parë tani. Gjëra të natyrës. Jemi në prag festash. Kam frikë sepse ka një gjë që nuk shkon. Ka ja ta them unë. Florenca, diagnoza ishte djegje në 2% të trupit. E bet. Dhe në 2024 ka dhe 98% të mbetur. Mrekulli. Shiko, është djegur dhe është prerë dhe nga mallkime që ke bërë ti, a? Unë? Ti, kërcënime, se thash mallkime. Ke bërë goxha. Ke bërë goxha kërcënime, kështu që rriurt. Sa mirë që s'ka prova për këtë spak, do të thënë nuk jemi këtu në televizion. Tani. Tani prit një sekond, unë do lë punën dhe me ju nuk punoj më. Çe ishte kjo kështu? Po, një shef. Që i dhuro punojnësve mbi 10 milion euro, më fal pak. A rriket më me ju të dy? Unë nuk jam shef. Kam shkëtu 1 milion këtu. 1 milion, 1 milion. Dhe 10 milion va ka premtuar punojnësve të tjerë. Pra, ju duhet më jepni mua 1 milion dhe 10 milionë zonjës Parisis, regjizorit, stafit. Kjera fjala tek njerëzit që punojnë mbrapa, sepse nuk është se dalim në televizor vetëm, dhe më thënë kemi regjizorin, Ermali, kemi zonjën Parisis, është Bojkeni. Bojkeni pa tjetër. Të cili abitem si nuk është më burë dhe koma, dhe më të të me gjithë të shkelje që bënë, dhe jo vetëm vijë editoriale, po dhe edhe të qarkullimit rrugor, dhe më unë them që të arestohet. Të arestohet, jo se duhet. Duhet të për pak. Për vitrit, pak të në arest shpje. Dhe më që preki, mos preki vegla me dorë. Pa policë. Dhe po pra, po pra, po. Po janë qunat këtu. Tani, pronari, shqiptar, qëndrimi, kështu quhet. Qëndrim Kryeziu, i cili është drejtori një kompanije që merret me shtrimin në rrjetet e internetit, po, ICP Broadcast, është çmendur. Pse? Sepse në festën e fundvitit, i ka dhuruar mbi 1 milion euro punojnësve veteran të kompanisë së tij. Ndërsa, për ata punonjë që do në shkruar një kontratën për punuar me të 5 ose 10 vitet e ardhshme, do të dhuron të mbi 10 milion euro, që do thot do të ndërton të nga një shtëpi. Të e punojnë zë nuk është e legët u adha kesh, por u bleu një pjesë të oke, dhe u premtoj që do të ndërton të edhe atyre shtëpin, shumë afer rezidencës është afer rezidencës Marigona, që është një rezidencë mjaftë... A, është në Kosovë, e kuptohë. Po mirë, po sikur t'i themi që edhe ne punojmë për te, se ndosht të si ka parë. Po sikur t'i themi që edhe ne duemi të sop tokë në Kosovë, se nuk u përqameti. Dhe t'i punojmë 5-10 vite për qëndrimin. Ne 10.000 euro për shumë. Sa vjetë du me punu për qëndrimin? 5-10 vite që të fitojmë dhe ne një sop tokë për të bërë një shpje. Po part-time, nga shpia, punojmë do të remote. Po, pra, po, e të shofim. Si ishte kjo? Remotely. Remotely. Remote, the? Kolegë, në lërë hadha, që do bërë shumë prejde? Gjithsesi. Sepse, kolegja nuk është në moodin e duhur sot. Jo, gjithsesi, më mirë fukara dhe me ju sa pa ju e pasër. Ashtë paga shumë, kështu është teksi. Okej, në rrë. Pasur të shmëndeve dhe në një ditë dhe të të mbulojmë me dhurata, me tokra. Ja, rrini shkiseni, jam shumë... Burat e martuar gënjejnë shumë.
Pastaj, do të kemi Neshë Bashkuar. Në Shëba, do kemi Adile Hoxha, e cila është një supermarkete. Ajo është Arile, por Adile është vajza shqiptare o Filipinase. Do na tregoj marrëdhënien e saj të veçantë me babain shqiptar, të cilin e ka patur plot 60 vite diferencë, e ka bërë në një moshë të madhe. Baba është. Baba vaj. Por moshë madhe, e ka gjallë babën? Jo, fatkeqësisht ka ndërruar jetë, por Adilja nuk e ruajti këtë kohë. Si mund ta quajmë ndryshe, sepse vetë u bë në moshën 16 vjeç. A nuk po vi, deri në 60 ka kohë, edhe ma merr mendja jati edhe përpara, mund të ketë pas. Do ta dëgjojmë. Po, por do na tregoj historinë e saj si janë njohur dy prindërit, si ajo u bë nën. Po, dhe po e rritë vetë me djalin e saj 19 vjeç tani, por që është larguar nga shtëpia për parë jetën se. Po, pra e kuptoj, e kuptoj. Domethënë, Adile është gati për Okay. Po ti je 30 vjeç? Po, po. Fantastik. Ja, domun pastaj vjen Eva Golemi dhe Ben. Dhe Arben Skënderi. Do flasim për koncertin në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit për 100 vjetorin e kompozitores Dora Leka. Por kujdes sepse organizohet nga Orkestra e Forcave të Armatosura. Pse kështu? Ben Skënderi është shefi i orkestrës Forcave të Armatosura. Po, por do flasim edhe për një dokumentar që është bërë në nder të zonës Dora. Okej. Okay. Dhe do kujtojmë kompozitorin që bëri histori. Dora Leka që janë partizane. Po. Më mos gaboj Dora Leka që janë fejuar me Qemal Stafën, apo jo? Ka pas fjalë, nuk ishin pirë kafet, nuk ishin shkëmbyrë. A mirë, në rregull. Ka për shumicën e këngëve partizane. Po. Por pastaj ka kaluar një kalvar persekutimi të madh. Qa do ke bënit sot me që do hike në gjusë moshin e... Do të ndihmoj Florencën të zihë thjerëzat. Qa do bërësit do... Një salat festive me thjerëza jeshile. Kute e ka bërë dhe vjetë? Po, sepse thjerëzat janë bërë e qetë. A, e kupto. Dhe në fund viti do të hani thjerëza, fasule, ose... 12 kokra rushi, poshtë avolinës. 12 kokra rushi, poshtë avolinës. Poshtë avolinës. Si dhe pyeta pak dhe mund të hanin dhe vajzat dhe mdjemt, pra dhe burra dhe gratë. Po është tavolinës gjithë? Po, kjo është për ato që janë beqarë. Ju, që do hanin rush, po është tavolinës turp t'ju shok ush? Po tam janë 10 kokrat pak. Në regull. The cat is under the table. Të kujtohet të kujtohet e Yes. Now we are ready to get the party started. And yes, with which song? Me këtë këngë, get the party. Po, prezentoj kush e këndon pra. Violca. Pink.